35. 35. 35. Po. Me bacën Adem, me Adem Demaçin. Po, a? Po për të njëjtin, se ate e kanë regjistru 36, po ai është 35. Se kanë shiku një i vjet, një i vjet, 35. e, se një vjet dit kishin shiku Basalil, kishe ken fëmijë shnet lig, fosh një me, po, e, dhe më thonë, kanë shiku hera po shpëtën ajo, e kanë regjistru në 36, po është 35. Një mosh me Bacën Adem, Adem Demaçin. Unë po. Galatasaray. Aty dal. Galatasaray është ekipi i futbollit në Stamboll që e ka themelu djali i Sami Frashit. Sami Frashit. Djali i Sami Frashit. Ali Sami. Ali Sami. Ali Sami është djali i Sami Frashit. Djali i Sami Frashit e ka themelu klubin Galatasaray në Stamboll, e Galatasaray po shkruan aty në fotografi në kapuç të mujë. Shumë më preku. Më kënaq vizita, më po që shtu juve. Se nuk më kënaq, krejt tash më qitë, me më qitë mu mret me më bo, në më madhon Kosovën, krejt mu nuk më vyrë kur gjo. Vi që kjo vizitë. Kur e një familjen e dëshmorit, e një gjakin, e një Kosovën, e një lirin, e një komtarin, e një atdhetarin, edhe ata ta bojnë shtet. Së ko shtet hish Kosova e bojnë shtet. Gjaki, baruti, me gjinë, që janë edhe gjallë sot, edhe ata që kanë shku.